Përshëndetje të nderuar shikues, ju uroj mirëseardhje në hapësirën informative në RTS Gjirokastra ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Menaxhimi dhe angazhimi strukturave të njësive vendore dhe institucioneve publike mundësuan shmangjen e problematikave madhore gjatë këtyre ditëve me më të keq. Prefekti Qarkut Odise Kote thotë se problematikat kryesore u evidentuan kryesisht në qarkullim dhe energji elektrike, ku dhe ndërhyrjet kanë qenë të menjëhershme. Rreshtjet e shiut të rëna me intensitet të lartë në Gjirokastër kanë sjellë bllokimin e disa akseve rrugore. Në aksin Kolonjë-Golem dhe ura e Leklit-Këlcy, prej ditës së djeshme, qarkullimi bëhet me vështirësi, ndërkohë që mjetet e bashkisë dhe ARSH po punojnë për rikthimin në normalitet të tyre. Në këto ditë me temperatura të ulta dhe me rreshtje shiu dëbore, policia rrugore në Gjirokastër i bën apel drejtuesve të mjeteve të udhëtojnë me kujdes dhe të jenë të pajisur me zinxhir. Ndërkohë kërkohet edhe shmangja e lëvizjeve të panevojshme, sidomos në zonat malore. Bashkia e Pelenës ka nderuar me titullin qytetar nderi shkrimtarën dhe poetën Xhaneta Bardxhaj. Në një ceremoni ku pjesë u bën edhe përfaqësues të pushtetit vendor, është vlerësuar kontributi i saj në realizimin e disa veprave letrare. Në këtë kuadër, poetja Bardxhaj ka adhuruar për bibliotekën e qytetit disa nga librat e saj. Ju njohim tani më gjerësisht. Menaxhimi dhe angazhimi strukturave të njësive vendore dhe institucioneve publike mundësuan shmangjen e problematikave madhore gjatë këtyre ditve me mot të keq. Prefekti i Qarkut Gjirokastër, Odise Kote, thotë se problematikat kryesore u evidentuan kryesisht në qarkullim dhe energji elektrike, ku edhe ndërhyrjet kanë qenë të menjëhershme. Përmirësohet situata nga rreshjet e shiut në rajonin e Gjirokastrës, prefekti i Qarkut Odise Kote gjatë një prononcimi të dhëmë për RTS Gjirokastrën ka bërë një panoramë të 24 orëve të fundit. Të gjitha rrugët nacionale dhe ato rurale janë të çelura, janë eliminuar të gjithë problematikat që kanë pasur në disa prej akseve rrugore, edhe në tunelin e Skërficës nga disa shkarje dhe rëzime, edhe në disa zona të tjera malore, dhe i gjithë qarkullimi në qarkun e Gjirokastrës është mëse normal dhe mëse i lirë. Njëkohësisht, furnizimi me energji elektrike, ndryshe nga çdo vit tjetër, është pothuajse në nivelin 100%, sigurisht brigadat e avarisë dhe të specialistëve janë në gatishmëri, aty ku shfaqen problematika ndërhyjnë më njëherë. Furnizimi me ujë të pishëm gjithashtu është normal. Funksionojnë të gjitha qendrat shëndetësore, shkollet, kopshtet dhe çerdhet. Kemi probleme në rrugën e Këlcyrës, ku kemi një shëmbje të trupit të rrugës si pasoj e rreshjeve, por dhe të një proj ujë varur që quhet ajo zonë atje. Gjatë ditës së sot me gjithë stafi inxhinierik i ARSH-s rajonale është aty, është bërë projekti dhe pritet ndërhyrja e menjëhershme dhe brenda 2-3 ditësh i gjithë trupi rrugës do të sistemohet. Është ende e pahapur rruga Kolonjë-Golem. Sot mjetet e punës të bashkisë Gjirokastrës janë aty për të hapur dhe këtë segment rrugor. Angazhimi i shtabeve të emergjencave civile të 7 njësive vendore dhe bashkëpunimi me drejtoritë e ARSH-s, OSHE-s e të tjerë ka bërë që përditshmëria e banorëve të mos cënohej. Më duhet të bëj një falënderim të veçantë për ARSH-n rajonale Gjirokastër, për drejtorinë e policisë vendore, për OSHE-n dhe për gjithë shtabet e emergjencave civile të 7 bashkive që gjatë këtyre ditëve kanë qenë non-stop në teren duke përballuar çdo situatë që është paraqitur. Sigurisht ne do të vazhdojmë të jemi kështu gjatë gjithë këtyre ditëve për të mos pasur problematika. Sipas sinoptikanëve, rajoni jugor pritet të përfshihet nga rreshje dëbore. Prefekti Kote thotë se edhe për këtë fenomen janë marrë të gjitha masat ku janë kontraktuar firmat përkatëse, duke vënë në dispozicion borë pastrueset. Për sa i përket problematikës që lidhet me rreshjet e dëborës që priten në ditët në vijim, informoj publikun se të gjitha bashkit në qarkut Gjirokastër kanë marrë masat e duhura. Spari ato janë furnizuar me krip dhe me skorje për të kryer të gjithë procesin për të mos patur rrëshqitje e tjera. Presojmë që me të gjitha këto masa, me gjithë këtë angazhim dhe përkushtim të shtabeve të emergjencës të qarkut Gjirokastër dhe të 7 bashkive, ne ta përballojmë situatën dhe të dalim në stinën e pranverës pa problematika.
Edhe në bashkinë Tepelenë, situata është menaxhuar në kohë pa cënuar përditshmërinë e komunitetit. Sipas përfaqësuesve të emergjencave civile, aktualisht në këtë njësi vendore, problem mbetet energjia elektrike dhe dy njësi administrative Kurvelesh dhe Lopës. Situata e rreshjeve me intensitet të lartë gjatë ditëve të fundit në bashkinë Tepelenës nuk është paraqitur me probleme. Shefi emergjencave civile pranë kësaj njësie vendore Muin Muça, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është prehur se gjendja aktuale po monitorohet nga grupet e punës, duke cituar se lumenjt, vjosa dhe drinon nuk kanë dalë nga shtrati. Muça ka pohuar ndërkaj se problematika në këto ditë si shkak i motit janë konstatuar në energjinë elektrike në zonat rurale të njësive administrative Lopës, Kurvelesh dhe në disa fshatra të njësis administrative qëndër. Atëre, situata në bashkinë Tepelen, përsa i përket emergjencave civile, përgjithsisht ka qenë e qetë, pa probleme. Ne monitorojmë në vazhdimësi në përmjet grupit punës dhe shtabit emergjencave që është ngritur në bashkinë Tepelen, që funksionon për të gjitha situatat, si në për gjatë gjithë vitit, si në verë dhe në dimë. Në këto momente që po flasim, situata është qetë, janë brenda shtratit, lumenjt vjosa, drino, nuk përbëjnë rrezik për përmbytje deri në këto momente. Situata e rrugëve nacionale është e mirëmbajtur, nën kontroll, nuk kemi patur rrëshitje të dherave, po kështu dhe rrugët nacionale, rrugët rurale që lidhin në njësitë administrative me rrugët nacionale janë të hapura dhe pa probleme për kalimin e mjeteve dhe të njerëzve. Ka qenë problematike furnizimi me energji në njësinë Lopës, kryesisht në njësinë Kurvelesh dhe në disa fshatra të njësisë qendër. Rrugë të bllokuara për momentin nuk kemi. Rreshjet e shiu të rëna me intensitet lartë në Gjirokastër kanë sjellë blokimin e disa akseve rrugor. Në aksin Kolonj-Golem dhe ura e Leklit Këlcyr, prej ditës e djeshme, qarkullimi bëhet me vështirësi, ndërkohë që mjetet e bashkisë dhe ARSH po punojnë për rikthimin në normalitet të tyre. Aksi rural Kolonj-Golem në bashkinë Gjirokastër që prej ditës së djeshme është në nzaptimin e verave, strukturat e emergjencave civile të bashkisë kanë nisur punën duke sjellë në normalitet situatën. Përfaqësuesi i njësisë administrative Picar, Shpati Haska, thotë se së shpejti pritet që problematikat të zgjidhen. Momentalisht kemi në disa lagje të Picarit që ka pas probleme, po të evidentueshme nga punonjësit e ASHP-s. Në fshatin në Kolonjë, po ashtu prap në disa lagje të brëndshme, kemi dhe rrugën që kemi na Kolonjan me darë të blokuar, disa që ka shkarë disa vëndë dheri. Kemi momentalisht ku jemi këtu, jemi në rrugën Kolonjë-Golem, që ndodhet po thuaj se 80% e blokuar. Me strukturat e bashkisë Gjirokastër, kemi nisur punën në teren për rehabilitimin e këtyre problematikave, për hapjen e rrugëve. Rreshjet intensive kanë shkaktuar problematika në aksin rrugor Tepelen, Këlcyr edhe në infrastrukturën rrugore. Konkretisht, në rrugën që është para hyrjes së qytetit të Këlcyrës, ka një shkarje masive dheu, ndërsa po merren masa nga ana e autoritetit rrugor në Gjirokastër për rehabilitimin e saj. Të gjitha akset e qarkullimit rrugor në rajonin jugor nuk kanë shfaqur problematika përveç aksit ura e Leklit Këlcyr, ku si pasojë vërshimit të ujrave është dëmtuar ndjeshëm rruga në një segment prej 15 metrash për shkak të shkarjes së dheut. Ndërkohë që autoriteti rrugor në Gjirokastër ka kryer monitorimin e situatës dhe do të nisë rehabilitimin e saj. Së fundit dëmi më i konsiderueshëm ndodhi në kilometrin 17 të aksit të ura Leklit të Këlcyr, në afërsit qytetit të Këlcyrës, ku ndodhet një urë e vjetër e amortizuar në dalje të saj, se rezultati i prurjeve të mëdha ujore nga përrenjtë të malor, pati një dëmtim në dalje të urës, edhe një shëmbje të trupit të rrugës, që ka zënë pjesën e bankinës dhe ka rritur deri në shtresat e asfaltit, në një gjatësi rreth 15 metro. Fillimisht nga ana e kontraktorit u morën masa në bashkëpunim me sektorin e policisë rrugore të qarkut Gjirokastrës,
për vendosjen e sinjalistikës para lajmëruese dhe kufizimin e vendit të dëmtimit. Së dyti, kontraktorin bashkëpunim edhe me ne hartoi një zgjidhje teknike, edhe në ditët në vijim do filloj zbatimi i projektit të vogël për eliminimin e këtij dëmtimi. Në bashkinë e Kolcyrës, si shkak i motit të keq, janë dëmtuar në fshatin Katundisht disa banesa dhe ka çarje të tokës, ndërkohë që nga strukturat e bashkisë kanë nisur verifikimi i dëmeve të shkaktuara. Në këto ditë me temperaturat ulta dhe me rreshje shiu dëbore, policia rrugore në Gjirokastër i bën apel drejtuesve të mjeteve të udhëtojnë me kujdes dhe të jenë të pajisur me zinxhir. Ndërkohë kërkohet edhe shmangja e lëvizjeve të panevojshme, sidomos në zonat malore. Rreshjet që vijojnë në qarkun e Gjirokastrës kanë sjell probleme kryesisht në qarkullim. Vëshimi i prenjve malor dhe dalja në rrugë e inerteve ka bërë që qarkullimi të kryhet me vështirësi në disa akse nacionale si ura e Leklit Kërcyr dhe Kardhiq-Delvin. Ndërkohë që pas ndërhyrjeve të menjëhershme nga ARSH dhe policia rrugore, situata paraqitet normale. Gjitha akset rrugore të qarkut ton aktualisht janë të hapura. Ka pasur problematika në disa segmente rrugor ku ka pasur rënje dherash dhe gurësh dhe prani të ujit në akset rrugore, po nga ana jon me njerë ka vajtur shërbime tona në teren. Jemi lidhur me firmat kontraktuese që mirëmbajnë rrugët dhe me njerë është bërë pastrimi i këtyre rrugëve. Segmentet më problematike ku ka pasur probleme është ura e Kardhiqit të Skërfice, ku ka pasur prani të ujit dhe të dherave, po është pastruar me një herë edhe në segmentin rrugor Gjirokastër Tepele në segmentin e shkallës së zezë, ka pasur rënje dherash edhe inertesh dhe me një herë është ndërhyrë dhe është bërë pastrimi. Gjithashtu më problematike që vazhdon të jetë është në segmentin në aksin rrugor ura e Leklit Kërcyr, në hyrje të Kërcyrës, ku bazamenti i rrugës është karënë dhe ka probleme në hyrje të Kërcyrës, por është vendosur me një sinjalistika nevojshme rrugore, shërbimi policisë rrugore ndodhet aty, rruga është e kalueshme me një sens dhe janë marrë gjitha masat për të mbarvajtjen e trafikut dhe aktualisht nuk ka probleme. Rajoni jugor prej disa ditësh është përfshir nga rreshjet e shiut, ndërsa në ditët në vijim priten edhe rreshje dëbore. Për këtë arsye, policia rrugore kërkon nga drejtuesit e mjeteve të pajisen me zinxhir dhe të udhëtojnë me kujdes. Pikat më problematike përsa i përket rreshjeve të dëborës? Po dihet janë në zonat malore të qarkut ton, si që është Frashëri në përmet, si që është zona e Cepos në Gjirokastër, Çajupi, zone Çajupit, edhe në Tepelen është zone Kurveleshit. Të gjithë drejtuesit e mjeteve duhet të jenë të kujdesshëm në rrugë për shkak të lagështirës dhe në pritje dhe të rreshjeve të dëborës i porosisht që të kenë zinxhirët me vete me qëllim që të parandalojnë ngjarje të rënda aksidente të ndryshme të tjera. Studimet tregojnë se evidentimi hershëm i një fëmije me autizëm i ndihmon ata në përmirësimin e gjendjes së tyre. Psikologët e qendrës terapeutike thonë se ndërhyrja që në fazën fillestare ndihmon këta persona në zvoglimin e simptomave dhe pasjen e një ecurie të mirë të zhvillimit mendor. Jo vetëm shërbimi logopedik, social, por edhe ai psikologjik ndihmon në përmirësimin e gjendjes së fëmijëve me aftësi ndryshe. Qendra terapeutike, që funksionon prej disa vitesh në Gjirokastër dhe roli punojësve në këtë rezidencë, po ndihmon shumë fëmijë. Psikologja pranë qendrës Rovena Dergjo thotë se roli shërbimit të psikologut tek këta fëmijë i ndihmon ata në aftësinë e socializimit të tyre. Roli psikologut në qendrën tonë funksionon si pjesë, faktikisht ajo është në pjesë e komisioni multidisciplinar të qendrës që ne kemi për vlerësimi fillestar të fëmijëve që ne na drejtohen këtu. Shpesh janë raste të referuara, sigurisht nga prindër që janë këtu, por edhe nga ndoshta edhe nga psikolog në përshkolla të ndryshme, familjarë të tyre, domethënë në shumë lloje. Psikologu faktikisht bën vlerësimin bashkë me vajzat të tjera që janë pjesë e grupit. Më pas flet mbi këshillimin e prindit se si duhet prindi të punoj me fëmijën e ty, cilat janë vështirësit që ai has, vështirësit që prindi has jashtë, domethënë në përgjithësi për problematikën që fëmia ka. Psikologja Dergjo kërkon nga prindrit e fëmijëve, të cilët vërejnë një paaftësi të fëmijës së tyre, t'i drejtohen specialistëve
por edhe qëndrës pasi identifikimi që në fazat fillestare është më i lehtë për të trajtuar. Është e vështirë për prindin ta pranoj fillimisht, se sigurisht kur haset me një vështirësi që fëmija i tij ka dhe ndonjëherë ata e shohin si o bëbo tani çfarë do ndodh, çfarë do bëjmë me fëmijën tim, si do jetë jeta e tij, a kjo pastaj është hap pas hapi se si duhet të vazhdoj pastaj dhe këshillohet nga unë, jo vetëm nga unë që jam psikologe këshillimi, por nga të gjitha terapistet e qendrës. Sa më herët prindit ta sillni fëmijën për një vlerësim, për një problematik, qoftë edhe të vogël, qoftë edhe për një shkronjë që ai ka që merren logopedet që punojnë këtu vajzat, qoftë për sjelljet që ai mund të ketë. Ne kemi fëmijë për shembull që kanë problematika vetëm me sjelljen nëpër shkolla. Dhe sigurisht që do të punojmë mbi atë vështirësi. Aq më herët kapet, aq më shpejt, sepse normalisht nëse kapet në një mosh, po them 5 apo 6 vjeç, është pak e vështirë që të rikuperohet, po them shumë shpejt. Mund të ketë një rikuperim shumë të vogël, por jo shumë të gjatë në kohë. Qendra terapeutike ofron shërbim falas për 70 fëmijë nga qarku i Gjirokastrës. Bashkia e Tepelenës ka nderuar me titullin qytetare nderi shkrimtaren dhe poeten Zhaneta Bargjaj. Në një ceremoni ku pjesë u bën edhe përfaqësues të pushtetit të vendor, u vlerësua kontributi i saj në realizimin e disa veprave letrare. Në këtë kuadër, poetja Bargjaj ka dhuruar për bibliotekën e qytetit disa nga librat e saj. Bashkia e Tepelenës ka shpallur qytetaren deri, poeten dhe shkrimtaren Zhaneta Bargjaj. Ajo e ka marrë këtë dekorat me motivacion për kontributin e saj original në lëvrimin e letërsisë shqipe mbi temat e paqes dhe lirisë së individit, duke i dhënë vlerë gjuhës dhe traditës së Trevës së Tepelenës. Kreu i Këshillit Bashkiak Elvis Sheu dhe kryebashkiaku Tërmet Peçi kanë vlerësuar krijimtarin dhe mesazhet që poetja Bargjaj i përcjell lexuesve. Faktikisht Tepelena në historinë e saj plot lavdi nuk është e njohur vetëm për heronjt, për dëshmorët, për luftra, për shlirim, por ajo është e njohur dhe për njerëzit e artit, të sportit, të kulturës, por dhe të penës. Dhe sot pikërisht jam mbledhur për një shkrimtare të re, Zhanetën, ku pasionin saj, shkrimet e saj, dhe ngritja lartë e vlerave të Trevës son, ku spikat dashuria për të vend, ku ajo urit dhe mori rrugë krimtaria saj. Ndjemi privilegjuar, por njëkohësisht është ender në këtij këshilli, që mbas propozimit që ka ardhur me këshillin bashkiak, të vlerësojmë dhe të nderojmë të shkrimtarët të re që ngre lart vlerat e Trevës sonë. Është kënaqësi si shefa dhe kryetari këshillit, por është edhe kënaqësi që gjitha vlerësimet që këshilli bashkiak vlerëson për gjithë bijë dhe bijat e Tepelenës, të jem edhe unë pjesë, e pse jo, kem privilegjin të ju akordoj vlerësimin, titullin që Këshilli Bashkiak ju ka dhënë juve në punën, kontributin tuaj dhe në rrugën tuaj të artit. Poetja Bargjaj i shpreu mirënjohje në organit të bashkisë për vlerësimin dhe ka pohuar ndërkaq se s'ka emocion më të madhe të veçantë kur vendlindja të vlerëson. Atëherë është shumë kënaqësi, ju falenderoj, është një nder i veçantë kur merr një vlerësim nga qyteti jot. Njeriu mund të marrë shumë çmime në jetë, mund të ketë shumë kontribute, mund të, nuk e di, karriera është ende përpara, por ky vlerësim do ngjelet gjithmonë i veçantë për mua. Ju falenderoj shumë dhe mendoj që të vi hap sado pak kontribut për kulturën tonë, për gjuhën e kësaj treve. Në këtë kakofoni të madhe që po jetojmë në këto kohë, është shumë rëndësishme që ne të ruajmë asetin më të shtrenjtë që kemi gjuhën. Në vijim Bargjaj ka dhuruar bibliotekës së qytetit disa nga librat e shkruara. Jeta e Zhanetës është e lidhur pandashmërisht me letërsinë. Poezitë e saj vijnë si një tufë krijimesh dhe ndjesish të mbledhura ndër vite, duke ofruar një panoramë ndryshe të këndvështrimit mbi realitetin. Këtu përfunduam të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi duke juruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.